kjo punë e bukur për Korçën synohet të përfundojë dhe në 2027 korçarët të jenë të parët që të ndezin çelësin e ngrohjes me gaz. Ky projekt vjen në një moment goxha domethënës për sektorin e energjisë në Shqipëri. Vjen në një moment kur ne po investojmë shumë dhe po diversifikojmë portofolin e energjisë. Vjen në një moment kur sot Shqipëria është prodhuesi më i madh i energjisë diellore në rajon dhe kur një sër investimesh tjera në proces apo të parashikuara na vendosin në parashikimin shumë optimist, por të mbështetur në shifra dhe në fakte, që brenda 2030-s 30% e energjisë sonë të vi nga dielli. Nga ana tjetër, ky projekt vjen në momentin kur ka filluar puna, pra ka filluar puna në tavolinë pas firmosës marrëveshjes për lidhjen me Italinë nëpërmjet bashkëpunimit me trilateral mes qeverisë së Republikës së Shqipërisë, qeverisë italiane dhe qeverisë së Emiratëve Bashkuara, që do të na japi ne një pozicion shumë të favorshëm strategjik në aspekt të transmetimit të energjisë dhe të gjitha këto bashk ndodhin në një proces kur Shqipëria vendosmërisht hedh hapa domethënës për të bërë një vend sovran nga pikpamja energjetike brenda vitit 2028 dhe pastaj Shqipëria 2030 për të qenë një vend eksportues neto i energjisë. Para se të vinim këtu, ishim së bashku me Belindën, me Nikon në Maliq, ku folëm edhe për një projekt tjetër të jashtëzakonshëm, i cili ka filluar dhe ai, është në procesin pra të projektimit. Projekti është i quajtur Pumping System i Statkraftit, një kolos tjetër europian i cili do të investojë 1.8 miliard euro për të zgjeruar kapacitetet e devollit, e hidrocentralit dhe për të krijuar një sistem ripërdorimi të ujit në funksion të rritjes kapacitetit. Janë burime të reja, janë fuqi e shtuar për sektorin energjetik dhe për ekonominë tonë, dhe nuk mund të jemi dot më të kënaqur, sinqerisht, për pjesëmarrjen e Sokarit dhe të qeverisë Azerbajxhanit në këtë rrugtim tonin. Azerbajxhani është një vend me një histori sa të dhimbshme, aq edhe heroike, një vend shumë krenar i cili sot po njeh një transformim të jashtëzakonshëm fal leadershipit vizionar dhe shumë të vendosur të presidentit. Është një vend nga i cili ka shumë për të mësuar dhe fatmirësisht ne i kemi dyert e hapura për çdo gjë që ne kemi nevojë të mësojmë nga miqtë tanë dhe jam shumë mirënjohës për ndaj presidentit Aliyev, sinqerisht. Belinda dhe Niko e thanë, duket mbase sikur është egzageruar, por nuk është as pak. Është realisht një mik i madh i Shqipërisë, një mik i madh i shqiptarëve dhe unë e konsideroj nder që ta konsideroj mik dhe që më konsideron mik. Shumë faleminderit edhe një herë miqve tanë që janë këtu të pranishëm e përsëris qeshi pak
drejtuesi i Sokarit, kur dëgjoj që thash që nuk kanë ardhur janë, kanë ardhur deri në Korçë. Edhe nuk besoj se i ka shkuar në herën mend që do vi deri në Korçë në drejtimin e një kolosi si Sokari, po jeta është ajo që ndodh kur je duke bërë plane të tjera drejtor. Kështu që më vjen mirë që e ke marrë me një buzëqeshje të madhe vllazërore këtë detyrë që për ty e di që është një detyrë më shumë në shumë detyrat që ke, po unë jam i bindur që falë edhe mbështetjes tënde dhe të skuadrës tënde, edhe me mbështetjen e padiskutueshme të ministrit, që është i gatshëm gjithmonë, ne do të të sjellim edhe një herë në Korçë, drejtor. Do të të sjellim edhe një herë, minimalisht edhe një herë, kur së bashku të hapim Chelsea për të lëshuar gazin të gjitha shtëpitë e korçarëve. Unë u nisa nga fjala jote, fundi 2026-s. Edhe në këtë pikë, unë dhe presidenti jot jemi njësoj, ke afatet, jemi njerëz në hall të madh, edhe më mirë mos të bëhesh objekt i hallit tonë. Shumë faleminderit.